Teknologjia në zgjedhje, veçanërisht identifikimi biometrik, është një prej sfidave më të mëdha për institucionin e administrimit të zgjedhjeve, ndaj puna për të aplikuar në zgjedhjet e 25 prillit, në të gjitha qendrat e votimit nisi me miratimin e vendimit, për llojin dhe karakteristikat teknike që duhet të plotësojnë sistemet dhe pajisjet e identifikimit elektronik të zgjedhësve. Kryekomisioneri Celibashi sqaroi edhe karakteristikat kryesore që do të përmbajë implementimi i këtij procesi. Ky sistem të jetë një sistem i mbyllur, pra jo një sistem online, të jetë një sistem i cili funksionon në mënyrë autonome, pa që nevoja që të drejtohet apo të komunikohet jashtë këtij sistemi, përfshi këtu edhe vetë institucionin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Këto karakteristika mendojmë që sistemi të japim siguri të plot në lidhje me këtë proces dhe nga ana tjetër dhe me garancitë që kanë të bëjnë me ruajtjen e të dhënave personale të votuesve. Sipas vendimit të rregullatorit, çdo pajisje elektronike e identifikimit do të përmbajë listën e zgjedhësve të të gjitha qendrave të votimit me të dhënat e identifikimit të çdo zgjedhësi. Siguron shfaqjen e qartë të fotos së zgjedhësit si dhe të dhënat të tjera të identifikimit, mundëson kërkimin e zgjedhësit manualisht në bazë të dhënave, verifikon nëse zgjedhësit i lejohet të votojë në atë qendër votimi, ruan në një memorie të sigurt gjurmën e gishtit të zgjedhësit si një provë pjesëmarrjes në votim, identifikon dhe regjistron çdo tentativë për votim të dyfisht. Regulatori sqaroi edhe kushtet që duhet të përmbajë ofertuesi i implementimit të teknologjisë. Sipas vendimit, ofertuesi duhet të ketë eksperiencë në implementimin e proceseve të identifikimit biometrik në vende të tjera, ndërsa nuk duhet të jetë i varur nga asnjë qeveri e asnjë shteti tjetër, as në pronësi dhe as në strukturë. Identifikimi biometrik i dakorcuar mes palëve në marrëveshjen e 5 qershorit pritet të shtrihet në të gjithë vendin.